Gjatë 12 viteve të fundit nga të gjitha qeverit ka pasur tentativa për të hapur rrug importit të mbetjeve të Europës në Shqipëri. Por dokumentet tregojnë se vetëm ish kërë ministri Sali Berisha me firmën e ti ka mundësuar importin e qindra mira të mbetjeve në Shqipëri, me qëllim riciklimin, gjegje, groposje apo hedhje në detë. I vedishëm se me humbjën e pushtetit, ligji i viti 2011 mund të rëzohej, Sali Berisha gjatë 2 viteve të fundit në pushtet, nëzitoj të autorizon dhe futjen e mira të mplerave në vendë. Më 25 gusht të 2012, Berisha ka autorizuar importin e 25.000 ton betjesh metalike të aluminit në Shqipëri. Betje do të vini nga Macedonia, Kosova, Malizi dhe Serbia. Po në 25 gusht të 2012, dhe si shkruj ministri ka autorizuar shoqërin Everest Shpk për importin e 4.500 ton betjesh të politilenit për qëllim përdorimi, riciklimi dhe përpunimi. Betje do të vini nga vendet të bashkimit e Europian. Po ashtu, Berisha ka autorizuar importin në Shqipëri të 7.000 ton bedjesh metalike të aluminit, bakrit, bronzit, tunë dhe zinkut për qëllime e riciklimi. Bedje do të importuashin nga Mali i Zi, Kosova, Macedonia, vendet e BES dhe Lindja e Mesme. Vitin që shminatura ligji, Berisha ka autorizuar shoqërin Kurum International shë a për importin e 600.000 ton bedjeve metalike të hekurit dhe qelikut. Bedje do të importuashin nga Serbia dhe Bulgaria. Po ashtu në 18 prit të 2013, ishkru e ministri ka marrë një vendim për importin e mbetive. Autorizimin e shoqërisë ANSA SHPK për importin e mbetjeve të polietilenit për qëllime përdorimi, riciklimi dhe përpunimi. Sasi e mbetjeve të polietilenit që do të importoheshin ishin 3600 tonë në vit. Mbeti do të importohen nga shteti i Maqedonisë, Kosovës dhe Malitzi, si dhe disa vende të Bashkimit Evropian thuhet në vendim. Vetëm disa muaj para rotacionit politik në 2013, pikërisht më 7 gusht 2013, Berisha ka autorizuar shoqërinë plastika Albania SHPK për importin e mbetjeve të polietilenit nga Greqia. Si pas vendimit, shëqëria mund të importon dhe 600 ton betje në vit, edhe pse sot i penduar dhe kokullur para shqiptarve, po atë ditë sa liberisha ka autorizuar shëqërin vale shpk për importin e 2.000 ton betjeve të politilenin nga Italia. Vendimet janë marrë në një kokur alianca kunder importit të plenarave, kishtë njësur procedurën për mbajtje një një referendumi komptar dhe në një kokur e dirama kishtë parlojmor se vendimi i ti i parë si kryeministër do të ishte rëzimi ligjit dhe qeveris Berisha i vitit 2011.